Një i vdekur dhe 10 të plagosur është bilanci aksidentit të ndodhur pas ditën e së shtunës në fshatin Bregas të Gramshit, ku një minibus ka dal nga rruga dhe ka rënë në përrua. Mjeti i transportit ra nga një lartësi afër 30 metra, ndërsa viktima është 30 vjeçari Ledian Lami, banori fshatit të Rov në Skrapar. Të plagosurit janë nxjerrë nga shërbimet e zjarfikse se policisë dhe më pas janë dërguar në spitalin e Gramshit për ndihmë mjekësore, ndërkohë mësohet që dy prej tyre janë në gjendje të rëndë shëndetësore, ndërsa janë transportuar drejt spitalit të traumës në kryeqytet. Dyshohet se shkaki i aksidentit ka qenë humbja e kontrollit nga drejtuesi i mjetit, pasi ai po përdorte celularin.